Mes të tisha të thush nga me thënë gjëra tjera. Ashtu si shtetash për Albiosi, unë kam bërë të mendu. Ti të thush, unë mendoj. Unë s'kam bërë asgjë. Edhe unë mendoj. Unë s'kam bërë asgjë. Qofsha i gabuar. Po kur e kap ashtu, ai kisa lolo. Asa vllai jot. Normale, normale. Ai normale, s'vije kesh. Hidhesh për ta shat sa mos. Pse hidhesh për ta tre katër herë? Do shefi. Ashtu mirë, mund do shefi pra me zer prej vetes. Po edhe unë do shefi zer prej vetes, se them çat ndoj mua çeshi. Do shefi me stresut unë. Do shefi më do shefi me të stresu trunin, më do kokra shefit. O, truni s'ma streson, jo ti po. Më do shefi me stresu trunin sa herë du. Hajde, hajde, se këtu më ke. Hajde, ja, unë këtu jam. Hajde, jem su me tjetër kante. Po, e, po ti jem suar me këta, jo me mua. Sa e ke hi me mu, ke dal nga vetja. Ku, shun? Je dobet, Gjesi. E, co Fatmir, hec, leti jem e dobet. Gjesi, jem baruar. Leti jem e dobet, po, s'përdor të tjerët për të futur loju, s'përdor femrat, pa hajde. Nuk përdor femra të në vend puthin meshkujt, se do ti. Mos më përdor do ti. Ke përdoru, ke përdoru ti. Se më futo shkot, futo për temat e tuja, mërdo. Po më atë ka pasa, ajo gjithmonë. Po i thash edhe për këtë, edhe pavarësisht të ky bani gabim si folët. Mos u futi thosh, le. A më nerva çapo do ti? Le ti shpraj atje ku i ka. At loj ka më lol. Po je ka më shpun këtë më vlogu. Ka rast. Do më fot kanë ka. Mos anë zdish ato. Ah, kur të flasësh do të më prit pasojat. Prit kur thos. A më le ti mos i bëj presionëm. Së më di bëj presion më kanë bosha zotën e më thanë argumenta, së më di bëj si lloj presioni. Ej, Lale, sa shi se kuj djetë hape djele në i televotim dalë, unë du me bëj bjurek. Ma boni, ma lini në dëshirë, ta boj lartë se unë gjelë pishmon të masanit. Si se... Na shmeri, do të darë, nuk djelë tjo vla. Po si kur bajmë ne. O vla, e futam fileto, bjurek e fileto me qik pana, me qep. Kam prisë të shtyjet kjo me gjurë. Gurabi. Veç mira në bote gurabi me rëmë shtyjet. Po mirë, se unë ja kam sohu mërke. Unë ja kam sohu. Shikot. Pasha zotën, unë ja kam sohu. Aha, pa lartë, shpallosit e lentin. Kam bjurek, mas bjurekut. Zia kene në e rëshela, në e mërmalata, në e zhonë. Po i bëj dhe cat fata atë kjeqin, se unë që arë. Nuk burg. Ka më burg, kur shë ka qëtë dhe burg? Nuk e në gjesë. Po me zi po presë me po këtë bjureku në shodë. Nuk e di kur shë ka. Ja, shkoj zori atje, o shë të të bajtin e dy dhe zotë i malë. Kur shë ka qëtë atë e burgu të lutëm, zë vëndës baba. Zë vëndë papa tre javë pas gjedhe, pa vota, pas një gjotë, të lutëm, kush i ka qesat e burgut? E si një daftë, me duen qesat e burgut. Gjofat, mirë, ne jeni të qesat e burgut. Me duen qesat e burgut. Të jastikut t'i ka. Por shë jastikut? Okej. Ne jemi t'i shokë, oj, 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 oj. Nuk kemi raport. Fjesht raport. Let me die with you, let me fly with you, let me love you and love you, over and over and over again. This is my friend. And over and over again. This is fire with the bay.